Robert Berisha prezanton për herë të parë vajzën e tij 16 vjeçe. Ndoshta ajo shumë prej jush mund ta di, por Robert Berisha ka një vajzë të madhe. Nuk dihet se kush është e ëma, pasi lidhja e saj me artistin ka zgjatur shumë pak dhe nuk ishte e njohur të publikun. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirë po ditën e djeshme. Arona ka festuar ditë lindjen e saj dhe ka mbushur 16 vjet. Pa dyshim Roberti e ka uruar duke postuar në Insta Story një foto me të bijën. Ai e ka shoqëruar me një urim ku shkruan: "Me vajzën time, Arona, urime ditë lindja e 16.